Për shëndetje, Partia Demokratike ka denoncuar në vimësi dhe me përgjegjësi shoqërore dhe kombëtare gjendjen alarmante të arsimit në Shqipëri. Pak ditë më parë nga kjo foltore, dënuam degradimin e shënuar me rastin e dhunës në Fakultetin e Ekonomisë, ku një pedagog dhunoi fizikisht kolegen. Para pak javësh ngritëm zërin kundër drejtoreshës dhe një mësuese në gjimnazin Qemal Stafa, që mashtronin gjimnazistët me bursa studimi për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një rast tjetër, ndoshta edhe më tragjik dhe më domethënës, për katastrofën ku ka hedhur rilindja shkollimin e fëmijëve shqiptar, vjen nga Durrësi. Një drejtor shkolle në këtë qytet, me tradita në kulturë, arsim dhe trashëgimi, ishte shpërndarës lëndësh narkotike. Ai që duhet të ushqente fëmijët me dije dhe dinjitet, ushqiste drogë. Ai që duhet të ishte modeli për adoleshentë të dursak, nuk ishte më shumë se një bandit. Kjo është fytyra e rilindjes në arsim. Dhe të gjitha prallat e propagandës janë për të hedhur hi syve të shqiptarëve. Por si erdhëm deri këtu? Në përrrugët e rilindjes së Edi Ramës nuk ecën me arritje, por me ilegalitet. Për 11 vitesh, në arsim nuk e mërohesh apo bën karrierë në bazë të arritjeve dhe diplomave, por vetëm nëse je i besuar i qeverisë. Patronazhisti që vjedh zgjedhjet për të kapur një punë dhe vjedh të ardhmen e nxënësve për të kapur ndonjë lek. Në një narkoshtet nuk mund të kesh tjetër veç se narkoarsim dhe narkomësues. Në shkollat e narkoshtetit gjen më lehtë drogën se sa librin. Në mentalitetin e narkoshtetit, modeli janë trafikantët e qeverisë dhe jo njerëzit e dijes. Prandaj shqiptarët zgjedhin të ikin. E kanë të pamundur të shohin fëmijët e tyre të drejtohen nga kriminal dhe të mësohen nga bandit. Të nderuar qytetar, duhet të heqim fëmijët tan nga goja e jenave të rilindjes. Ose duhet të ikim të gjithë, ose të largojmë bandën e narkoshtetit. Vjedhjen e jetës me onkologjikun dhe të ardhmes me bandit nga qeveria e deri në përshkolla duhet të ndalim. Bashkohu me opozitën, të enten në ora 20, nuk është betej për t'i dhënë qeverisë një mësim, po për të larguar nga arsimi, nga zyrat e shtetit, ata që përveç drogës nuk kanë mësim tjetër për t'i dhënë fëmijëve ta.